Kryetari i komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa, me bashkëpunëtorët e tij, ka vizituar sot projektet e vitit 2012 sipas planit investiv të këtij vite. Në agjendën e ditës së sotme ishin kontrollimi i punëve në rrugën 15 Nëntori, që është duke u ndërtuar trotuari modern, projekti i ndërtimit të sallës së edukatës fizike në gjimnazin Skënderbeu, asfaltimi i rrugës që bashkon Qemal Shehun me atë Mare Llonçar, asfaltimin e të gjitha rrugicave në rrugën e Karposhit dhe kanalizimin fekal në bashkësinë lokale Bushran. Kontrollimi i punëve për së afërmi filloi me ndërtimin e parkut në rrugën 15 Nëntori. Sipas kryetarit Mustafa, ky projekt do të kushtojë afër 10 milion dinar. Është një projekt në interes të nxënësve të dy shkollave të mesme dhe një shkolle fillore, madje pse jo dhe gjithë qytetarëve të territorit të komunës Preshevës, që një rrugë më e ngarkuara në krahasim me gjitha pjesët e tjera të rrugëve të qytetit Preshevës. Sidomos me këmbësor, por edhe me automjete, me që është rrugë regionale. Atëherë në përmjet këti trotuari, pa dyshim se do të frekventojnë nëzënsit e këtyre tre shkollave, ma dje edhe qytetarët, në mënyrë që të shkollohet pjesa rrugës kryesore, rrugës pasmatnëtori, që është shumë e frekventuar me automjete. Vlera projektit është diku rrath 10 milion dinar, punë kryesi është limani nga bashkësia lokale Rainc, dhe me seriozitet ka marrë punët dhe ka filluar. Kujtojmë se së shpejti do të përmbyll këtë trotuar, i cili do të përmbajë në vetë ndriçimin, do të përmbajë jo më pak se 38 ulse, diku 15 shtylla ndriçimi të tjera përveç këtyre ekzistuese që janë, dhe në ndërkohë do të ketë dhe kanta të cilat do të mund qytetarët i hudhin beturinat ose plerat, dhe këtë kontest do të jetë një projekt i cili mund të prek çdo qytetar i territorit komunës Preshevës. E në gjimnazin Skënderbeu, projekti ndërtimit të sallës së edukatës fizike, i filluar vitin e kaluar, ka vazhduar në realizim edhe këtë vit me ndryshimin e kushteve atmosferike, ndërsa në këtë pjesë ka filluar edhe asfaltimi e rrugës që bashkon Qemal Shehun me atë Mare Llonçar. Është në vazhdim projekti ndërtimi salës fizkulturës në Gjimnazi Skënderbeu Preshev për nevojat e nxënësve. Padyshim se projekti filluar vitin e kaluar, tani kur këto kushte atmosferike lejojnë, vazhdimi i punëve është në procedurë sipër. Kemi dhe rrugën Mare Llonçar Qemal Shehu, që bashkon këto dy rrugë. Do të ketë një shtresë asfaltit prej 7 cm në gjerësi 5.5 metër, ndërkohë për skaj mureve të shkollave si ajo saj fillore dhe dy shkollave të mesme do të jetë një trotuar për nxënësit me pllaka betoni prej 3 metër gjerësi, dhe ndërmjet trotuarit dhe rrugës së asfaltuar do të jetë një hapësirë e përkatësisë sipërfaqe e caktuar për parking automjetesh. Vlera këtij projekti është rreth 5 milion dinar, mjetet të siguruara nga buxheti i komunës dhe trupi koordinues, meqenëse këtë vit çdo projekt që financohet prej trupit koordinues, që nuk është numri më i vogël se 20, kofinancohet edhe prej mjeteve të buxhetit të komunës, ndërkohë kemi edhe një mori projektesh të tjera të cilat financohen ekskluzivisht nga buxheti i komunës. Dhe në këtë kontest, një rrugë e tillë sigurisht se do të lehtësojë dukshëm qarkullimin e automjeteve në qytetin e Preshevës. E angazhimi nga viti i kaluar me rregullimin e projekt dokumentacioni teknik kanë bërë që të fillojnë punët në asfaltimin e të gjitha rrugicave në rrugën e Karposhit. Një projekt i cili kushton rreth 2 milion euro, por megjithatë për këtë vit kemi zgjedhur pjesën e investimit në gjitha rrugicat e rrugës së Karposhit. Dhe në këtë kontest projekti ka filluar të realizohet, është kontraktuar kontrata me ndërmarrjen Sava Belça. Vlera e këtij projekti është 23 milion dinar dhe sigurisht se do të krijohet për brenda këtij viti. Kofinancimi është i natyrshëm ndërmjet trupit koordinues dhe komunës Preshevës, me që për këtë vit buxheti i komunës Preshevës jep mundësi më tepër në sferën e investimeve. Përfitojnë nga rasti që gjithë këtyre qytetarëve që kanë pritur ndoshta në kohë të konsiderueshme vite të tëra me radhë për të ardhur gjerte projekti i realizimit të shtresës së asfaltit në këto rrugica, po realizohet këtë vit, le ta gëzojnë dhe le ta shfrytëzojnë me shëndet të gjithë qytetarët që jetojnë në rrugicat e rrugës së Karposhit. Ndërsa projekti i fundit, i cili edhe përmbylli vizitat e sotme, është ai i kanalizimit fekal në bashkësinë lokale Bushran.
kanalizimi fekal në bashkësinë lokale Bushtran, një dokumentacion teknik i porositur që është vitin 2007-2008, është përpiluar dhe ka qenë në gjendje të pritjes për realizim. Fatmirësisht këtë vit me planin investiv nga buxheti i komunës, ekskluziv nga buxheti i komunës, kemi parapa 10 milion dinar për ndërtimin e kanalizimit fekal në bashkësinë lokale e Bushtran. Është një bashkësi lokale e fundit që ka mbetur në territorin e komunës Preshevës pa realizuar këtë projekt për mbrojtje ekologjike dhe të ambientit gjetësor. Dhe jemi shumë të lumtur edhe ne si pushtet lokal, pa dyshim edhe banorët e bashkisë lokale Bushtran, që po fillon dhe sigurisht për brenda këtij viti do të përmbyllet edhe projekti i kanalizimit fekal. Është një projekt më pak i kushtueshëm në krahasim me të gjitha projektet tjera, me që kemi një kontratë lidhur të punës ndërmjet punëkryesit Arsokom dhe bashkisë lokale në Bushtran, dhe kujtojnë se në asnjë bashkësi lokale nuk ka qenë një çmim aq i vullnetshëm për ndërtimin e kanalizimit fekal. Dhe ishte padyshim lëvërdia edhe bashkisë lokale, lëvërdia edhe komunës Preshevës, dhe në këtë drejtim do të realizohet ky projekt i cili është mëse i domosdoshëm për mbrojtje ekologjike dhe ambientit gjestor në bashkisë lokale Bushtran. Si pas kryetarit të komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa, pushteti lokal i Preshevës për këtë vit ka paraport të realizojnë mbi 40 projekte. Prej tyre, për rreth 80% të projekteve kanë përfunduar prokurime dhe kontratat janë lidhur, kurse tashmë mbetet që punëkryesit të fillojnë punët në bazë të kontratave të lidhura, me çrast do të realizojnë projekte.